Rikthimi në publik i aferës së audioincizimeve të shefës së grupit parlamentar televizion së dendosje Mimoza Kosari Lila me bisedën me Milan Radojčić është komentuar edhe nga kryeministri Albin Kurti. Pas kthimit nga vizita disa ditore në Turqi, Kurti that të mos e ke dëgjuar bashkëbisedimin, por nuk ka hezituar ta quaj si të montuar. Ajo është një situatë montuar dhe Milan Radojčić këtë muaj i bën 9 muaj që ndodhet i lirë në Serbi dhe trysnia do duhet të ishte që në Kosovë të ketë akt akuzë dhe të arrestohet. Përkundër insistimit, ai nuk komentoi më shumë situatën, pos përmendi se dikush tjetër në të kaluarën kishte bashkëpunim me ish-nën kryetarin e sankcionuar të listës serbe. Unë vetë nuk i kam dëgjuar, mirë po qytetarët e Republikës Kosovës e din se kush ka bashkëpunuar me Milan Radojčićin, edhe kanë shumë të qartë pse Milan Radojčić i këtash e dikur ishte në kryeministri, për këtë zëdhënësi i subjektit ku unë jam kryetar, Lëvizja Vendosi Arlind Mandjuka e ka dhënë përgjigjen e sakt e të qartë. Por edhe Mandjuka në profilin e ti në Facebook nuk a shtuar më shumë se sa Kurti. Trashëgimia e keqe e tyre nuk bëhet dot më kat yni. Ata që kanë bërë biznese, koalicione, qeveri e miqësi me Radojčićin, nuk mund të na bëjnë gjyqin neve sot. Me neve, Radojčić ik maleve me besht në nshal, e nuk zë vend në karrigat e zyrës së kryeministrit. Në audioincizimin e publikuar nga Nacionalja, dëgjohet Kosari Lila derisa komunikon me ish deputetin Slavko Simić nga lista serbe, ndërsa telefoni pastaj pretendohet që i kalon Milan Radojčićit dhe komunikimi ndodh në gjuhën serbe në pjesën hyrëse të bisedës së tyre. Publikimi është pasuar me kritika nga deputetët e partive opozitare, që madje kanë kërkuar edhe intervistimin e Kosari Lilës nga prokuroria.